воде телевизион. Да, в воде. Это, а не никьо, да. Йова, как бы вы сейчас пронёми ими мару, как бы мару фиса, как бы вы сейчас. Ими жить на баде холоко, сэм, где жить фрис. Ровно, нет, лайк. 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 Что ты Sot me 15 janor 2006 në kohë të fërshqatë të gjatorëve këmë sërmonet të dëqanit kemi menagjimin e një ditë të gjahut të treje me gjuhëtis zharë në krykën e unikut ku kë kanion i këtynë maleve masive ngritet nga kryka unikut dhe më rinjë deri Në majën e lartë të gjeravicës kërnare. Me qenë se parakallojmë pra këtu në tretë dëshmorëve të familjes Gacaferja nga Uniki, një minutë heshtje. Lavdi! Lavdi! Sot pra, një informatë shkurtë. Kemi edhe disa gjatorë të i, prandej, e një të arsyshme një informat të shkurtër në lidhe me gjuhëtinë e ditës së sotit. Ne dim të gjithë, për disa gjatorë vjetës s'është nevoja, por për hirë të rive, që pushka e arma e gjuhëtisë mahet në kërë e mbyllën në fatrojë. Prej këtu nisemi dhe i shpërndajmë pikat. Kjo është pika një. Pra në kësaj përmëndore është pika një. I kemi edhe nën pika tjera që i din kryetar e grupit. Se që dhe kryetar i grupit përgjegjit për grupin e vetë. Pra ndaj, duhet me pas shumë kujdes. Distanca duhet me qenë grupi për grupit, gjatari për gjatari 300 metra. Ka të drejt televiz rrëth rotur pozicionit e ti vetëm 100 metra. Nëse gjahu, gjuhet, vrahet, është i detyruar gjatar, mi njëftuhet gjatarët të cilët janë afër ti. Prandaj, gjatari i cili është me përvojë shumë të madhe, e qel gjahun dhe janë zërë organet e mbrëmshme, plonësin dhe zorët. Këta gjatar, që përmanë në pjesë sëtë, ne këtë gjëti japin logari pranë ullhesive të tyne, ullhesit të grupit, japin logari pranë kryetarit të shoqatës dhe sekretarit të shoqatës. Gjithmon kemi shkuar në mënyrë të pjekur, edhe tash besojmë që të shkojmë në mënyrë shumë të pjekur. Faleminderojmë televizionin Syrin nga Gjakova, kryredaktorin e ti Islam Haqjim dhe kamermajnë Berat Haqjim dhe kolegun e ti, që në gjitha gjuhëti tona mërë pjesë dhe bënë emisione profesionale të gjuhësis për Kosovën dhe për mbarë popullin shqiptar. Jemi një ditë madhështore e bënë tu edhe krye inspektori i pyjeve të Kosovës, zotri Hasan Hukaj, inxiner i diplomuar, i cili prej vitit 2000 ka kontribuar jashtë zakonisht edhe në aspektin profesional edhe në aspektin e gjuhëtis pranë shoqatës sonë. Tash, shpërndohen grupet, caktohen pozicionit, edhe pushka, arma nuk mbushet me municion deri në vendin e pozicionit. Unë nga ky vend, përshëndes të gjitha shoqatat gjatorëve të Kosovës, Federatën Gjatorëve të Kosovës,
përshëndes shërbimin policor të Kosovës në Deçan, strukturat politike komunale të Deçan, drejtorinë e arsimit, përshëndes kolektivin e shkollës fillore Isa Buletini të Isniqit, në të cilën shkollë kom punuar 37 vjet me radhë. Ju faleminderit. Sot jemi mbledhur këtu në grup gjatorësh nga shoqata. Jemi bashkuar sot në grup gjatorësh nga shoqata Agim Selmani të Deçanit, të gjithë gjatorë me përvojë, të cilët mirën njohin gjahun, mirën njohin këtë sport atraktiv, i cili është një ndër sportet më të mira besoj për të gjitha sporteve. Është i mirë për ata se gjatorë në përgatit fizikisht edhe psikikisht, po ashtu e përshtat mirë edhe e fut në thellësinë e bukurive natyrore su ku janë të Alpe këtu shqiptarë ku në momentin e pikrishim edhe gjindemi. Po ashtu gjau është edhe nga aspekti shëndetësor është jashtë zakonisht i dobishëm për njeriu. Njerëzit që jenë marë me gjah e, është në shumicën e rasteve vërtetuar se ata jenë matë shkath, jenë matë zhdervjelt apo matë shpejt, po ashtu ndikon edhe në shtimin e rruzave të kuqe të gjakut konkretisht për shkak të nalësive të mëdha bidetare dhe për shkak të rritjes së sistemit qarkullimit të gjakut. Unë merrem me gjak me disa shokë që jemi këtu, qysh prej moshës fëmijërore. Tani vetëm i kom kaluar të 40-at që merrem me këtë sport atraktiv. Për mua gjaku nuk është vetëm sport, është pasion, është jetë. Prandaj sot i përshëndes të gjithë gjatorët të cilët gjinden me përvojë, por sasërisht i përshëndes gjatorët mysafir që gjinden këtu në këtë ditë sotit të gjahut. E përshëndes edhe të vesyrin, i cili gjithmonë nuk ka gjinë në momentet kur ne e kemi ftuar edhe nuk ka pritu asë njëherë të në dalë ndimë dhe të ofrojnë ndimë në vetë profesionale. Edhe njëherë u përshëndes të gjithë. Se shien për masë. Më seksioni ka mirë pas abes? Jo, a? Më seksioni jo bish, ini si... Mirë dita dhe ju përshëndes. Kom knasin se jëmë mesin e shoqatës gjatarve Agim Selmani nga Deçani. Këtu më sa dëgjova une, Vacabesh u informoj për momentin në cilin vend të gjindëm. Une disa gjera i kisha përmend në Ministrinë e Bujqësisë, Pyllëtarisë dhe Zhvillimit Rural. Me që aty punoj, deshta te informoj e shoqatën e gjatarëve të Deçanit që ligji mbi gjuetin është aprovu nga Kuvendi i Kosovës, ende nuk është nënshkru, por në momentin e nënshkrimit taj do të thotë fuqizohet edhe është valid. Ne si Ministri e Pyllëtarisë, duke falendëruar Ministrin e Bujqësisë, Pyllëtarisë dhe Zhvillimit Rural, zotin Tom Hajdaraj, kemi hapë gjuetin e Kosovës me 15-12-tit, kemi shkuar në 4 dilet, sot është dita e fundit e hapje zyrtë të gjyëtisë, dhe thot 3 të kalumet, me sa jemi të informum situata në tërë teritorin e Kosovës, sa i përket ditve të gjahistës, ka shku shumë mirë, pa eksese, pa probleme, andaj shpresoj që edhe sot të gjitha shoqatat ku veprojnë sot si ditë lirë që e kanë në përgjahishtet Kosovës, që edhe kjo ditë të përmbyllet ashtu si nga ka hije. Mandej, në basë sotit, do të mbyllet përkosisht gjuetia e Kosovës, ndërko Ministria Pyllëtarisë, përkasisht Departamenti Pyllëtarisë, është duke punuar me nguti në nxerrjen e akteve në ligjore të ligjit mbi gjuhëti. Kështu që besoj që për një kohë shumë shkurt kanë me qenë gjitha shoqatat edhe nivel federatës të informuar me rrjedhën e legislativit të gjuhëtisë Kosovës. Ju përshëndes edhe juve si televizion i Syrit, kështu që shpesh ju shof duke i shoqëruar shoqatën Agim Selmani nga Deçani, edhe i përshëndes gjithë kolegë që janë së të prezentu dhe i dëshiroj sukses e punë të mbarë. Faleminderit.
që aty të karrikat me mëdhezi zjarë. Po, që aty në mujshim mëdhezi. Ma cabes, po për fat kesë së pote. Hajde, ju lutem, shko me të që rukëve. Do me dhe dhe unë në pjesë që zare. Islam, dhe shumë atër që të shumë. Kjo tërsi e këtune pijove, kjo masiv i altëve shqiptare shtrijet mund nga kjo vend ndiri në majën e Gjeravicës. Gjeravicës legendare me nëllësi mbi ditare 2656 metra. Të cilën dhere dhe të tjeret pa drejtësisht e kanë okupuar. Ta shfrymon lirishëm. Qanë halët për gjdo më nxes, me shkelzenin e Shqipëris, maje legendare, qanë halët shekullore të vitit të kaluara. E sot që të dy këto maje në kufirin shqiptar frymojnë lirishëm. Frymojnë lirëshem, marën frymë lirë. Në këto shpatije, në këte të rend të gjyëtis, kanë mundësi të rritën dhe të kultivohen edhe shumë egersira. Egersira të larta dhe shpes të egra të loj-lojshme. Masë shumë të i këtu kemi ariu në zi dhe ariu në murën, rrinë e egrë, kaprollin, dhelprën, derin, rqebullin e të tjera. Do t'i flasë disa
shënime karakteristike për këto agresira që jetojnë në këtë teren të gjyëtishë, në këtë ambient kas të bukur. Ariu është një agresirë e cila është e mbrojtur me ligjë, prandaj ata nuk ka të drejtë kërkush me vra vetëm me ligjë speciale shtetënore. Është e mbrojtur me ligjë nga Ministria për Bujqësi, Pyllësari dhe Zhvillimit Rural të Kosovës dhe nga ambienti hapsinor. Është kjo agresirë fjellë dy herë në vitë. Klyshtë të saj janë të verbër në moshën, deri në moshën, janë të verbër deri në moshën një mujore. Ka vlerë të madhe trofeu i saj, prandaj gjdo të rend në këto male, në këto pyje, ashtë shumë i pasën mari. Dhia Eger jeton në ndalsin mbi ditare deri në 1000 metra. Është autoktone, njëherë pjell në vit, ndërzehet në fund të nëntorit, banë dy edha, nga njëherë dhe tre. Shqisat e të ndëgjumit dhe shqisat e të pamunit i ka jashtë zakonisht të zhvilluara. Kështu që gjahtari nuk mundet, e heton gjahtarin me largësi deri në 300 metra. Gjuhet në prite, gjuhetia në te është lejuar me ndalim gjahu. Ka provë është e gërësirë shumë e butë, jeton në të gjitha këto vise, pjellë një herë në vitë, dyherë në rënqimin gjatë dimnit, brirat i dalin për çdo i binë në fund në ndojë dhe i dalin në pronverë, prandaj edhe ky lejohet mu gjujtë me ndalim gjahu, si mas kalendarit të gjuhetisë. Kemi macën e eger, është e gërësirë bukur dëmëtuse, jeton në për këto vise, gjuhet me ndalim gjahu, është e shkath, sulmon lepujt, flonzat, shkambore, e të tjera. Kemi në këtë teren të gjuhetisë edhe rëqebullin, i cili ka qenë autokton në Shqipëri, me kalimin e armeve në dur të popullës, në Republikën Popullore të Shqipërisë, është zgjasur flora dhe fauna. Kështu që ai ka kaluar në terenet tona të gjuhetisë, është shumë i rrallë, është shumë i shkath, lëviz më shumë natën se sa ditën, prandaj gjahun në gjunë mëngjes edhe në mramje, gjatë ditën pushon në përdejt e lisave, në përdejt dhe bën pushimin, pjellë një herë një vitë, shumë pak, kur ndiqen ta janë shumë të rrezikshëm, mashkujt luftojnë me zveti edhe cili del sulmues ai e ndërzen femnën. Është interesant të ky, se ky kur rrin e sulmon ujkun, ujku nuk rrin. Mandaj për hir të asaj dera, ushqehet me dhi, me kafroj, me lepuj, kështu që e ka një herë sulmon edhe njeriu, gjithmonë e gërshiren ky e gjun prite, del në prite dhe nuk nganë se kurse uku, ujku me i damtue 10, 20, 30 copa, por e gjunë në qëtësi dhe deri sa të sos mishin, asaj e gërësire që e ka gjujtë, nuk del tjetër me gjujtë. Prandaj është shumë i kulturur. Ka trofeu i ti, ka vlerë shumë të madhe, është me ndalim të përhershëm, gjuhetia në te nuk është e lejuar. Deri e gërë tash pas lufte është shumë, prandaj, ky vend është plot i mushur me ta. Kanë kaluar edhe në fush, po bojnë dëme të mëdha, por është kjo është pasuri natyrore, kështu që shumë, se i bën prej 50 deri në 13 klysh. Prandaj peshën e bën deri në 300 gram, 300 kg ushqehet me bim, me rroj edhe me rroj të bimve. Masi shumë t'i ushqehet natën, bën lëvizjet e mdhaja, dosa kujdeset për klysht e saj i mpron shumë, kështu që me evra dosen e me met klysht, atër ma këllaj gjatari i vret. Na sot kemi dalë këtu, jo me bomish, por me ndi një farknasie, një hëb të mirë, me knaj gjataret, me ndi zerin e zagarve, se zagari është pjesë e jetës e gjatarit, prandaj,
besoj që me sukses do të kalojmë këtë ditë të bukur të gjyëtisë. Kërkoj falje nga shumë gjahtarë të shumë shoqatave të Kosovës dhe të rafshit Dugagjinit, se nuk kem pas mundësi me i marë këtu në këtë ditë sotit me gjyët, për shkak se kushtet kënë të tila, pra ndaj kërkojmë falje për tyne. Kështu që në të ardhmen, ata mujnë më ulemruen shoqatat e tyne edhe në përmjet të kryetarve të shoqatave, mujnë me pranue edhe na do të shkembejmë mendime dhe gjatarë kështu. Shoqata jonë bashkëpunon me gjitha shoqatat e gjatarve të Kosovës dhe ma gjerë me të Shqipëris, me Tiranin, me Lushnjen, bashkëpunon me shoqatat gjatarve të Gjermanis dhe të Zvicrës. Kemi gjatar nga të regjistruan shoqatet tonë nga Kanada, Amerika, Zvicra, Gjermania e vendet tjera, të gjithë ata njerëz që punojnë dhe veprojnë në Kosovë, në organizatë të Kombeve Bashkuame që punojnë këtu në Kosovë, shumica prej tyre janë regjistruar. Çdo gjenerat që ka ardhur ka është afruar në shoqatën tonë dhe ka shprehur gatishmërinë për mu regjistruar në shoqatën tonë. Kemi shumë shoqata nga Gjermania dhe nga Zvicra që kërkojnë binjakzimin me shoqatën e gjatarëve Agim Sulmonaj të Deçanit, prandaj na edhe jemi të gatshëm mu binjakzu me to, me kusht që të shkembejmë përvojat tona, mendimet tona, profesionalizmin e gjyëtisë e të tjera. Adë vësabes, adë. Vësabes, kurimë vësabes, shumë poetë. Gjyëtia është? Tërë gjyëtia është i sport që e kënon gjatarit. Kënon shpirtin gjatarit. Freskon. Freskon jetën e ti. Mbresat, kujtimet, problemet familjare. Kur gjatarit del në gjyëti, të gjitha ato i harran. Prandaj sigur se muzika që është shkencë që e kënaq shpirtin e njeriu. Edhe gjyëtia është sport që e kënaq shpirtin atij që e don, që merret me to. Jakob. Mi s'ka të bëk Jakob. Ku Jakob? Po fola për ta, ta vëllajitin rafë, kanë shumë atë. Qatë pjesë më të më hupë. Qaj për lagjin një kësjesim në film to. Jo, këta, ku, që bu? I ku më së rrë të lehtë. Dhe e këllë i parë për mi. A dhe... Që të së për vjetë të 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 pashë. A ka një zagarë me lehtë, po pa që u dishka se lonë, po ka në shumë zagarë. Ja, pa që u se lonë, shumë zagarë. A? Shumë zagarë. Ja, të atë rritë nëra. Të rritë nëra. Vesë, e të qatë, në të vizë dhe në shme homërë. Rave të në marë. Rave, pa e ko, Adrejo Basabi. A, pja e shumë zonin pak? Po. Haj. Po e lëtë mollë. Shkojmë. Ja, këtu në këtë ditë, gjahë. Nau ka bashkëndikë dhe antari kërësit që qatët ka prodhi nga teja dhe tri besimuta gjatari pasjenuar aktivisti ma është edhe përshkatarin johur që qatën që përshkatarisht tej Ma vëmë kam brila të në kuqi, gjatarë pranë që qatë të gjatarë dhe në të mojë të të qanë. Oshë antarë e regullë që disë të muaj. Për pra kemi i vetëm të alë të njëa, obligime të ndaj të qatë të gjithë mojë në pakon dhe uveshtë. E njështë njështë këtë përëm të gjëtisë, pra ndaj ishtë prejim në mërë se harë dhe pak në dhe mesë përse, i shtëri mërë të arje në këtë dikë gjahë.
kongresin e këtullur gjatarve, për shatë të gjatarve akim të mojë të gjatarve. Ja, ka po me ova, ja. Vetë anë, një qëtë, vetë që jo, gjatari një. Po, e re, që të gjirë. Po. Ha? Që e ka mush. Ka dojnë. A, si që a drosa? Po, se dhe mi shkone kalme, e. Kalme, po, po, një djekë. Më se këqoni ka mirë. Kërë që ki bradi për gjithëtorë. A, qashtu, qashtu moli, qashtu? Se kipa gjujti, sa i pis. Në për bare, në për shi! Në për beqa, si të zotri! Heci vdjen pa për tu! Hajt, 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 hajt. Shuni më s'fal një tjertë. Hajde mak nej, basa besh, mak nej. Mak ka unë, e? Hajt mërë mokë kur dush. Shkuim, afrov. Hin. Hin të com. Më s'fo një tjertë. Oja si f... Shkuim, shujni ta. Shkuim. Mirë, mirë. Shkojmë? Shuni ju tjetë. Shumë. Shkojmë? Shuj ati.
kape, kape! Kape se o plagosh! Fule, fule! Fule! Shumë dalë kesh, mërë, ta? Pra, se si zekon të dhe. Nalë, mërë! Nalë, mërë, ta të dhe. Dhe qa, gjënësje! Iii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 i
Gjell me ka mirë për para, e të pësus, kuje! E nëse të më dojnë dhe një varë. Gjafel, kur gjo? Gjafel, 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 Ovo se naškoj huć. Ja tash një pushim të shkurt, edhe do të ngrami një drek gjahtesë, tu pro këti gjari. Gjatore të cilë të kanë dhejtëve, po pjekin mish e gjera tjera. Mas këti pushimi për sërit të dalë, në pikat të cacura, në këtë tërën të gjuetisë. Mirë këtë kollaj bëta. Unë e marë, unë nuk dhja i kore. Të maru bëj kollaj të një. Do, ke pas të shkurtu fat? Pak si shkurt e komis. Të maru bëj di kore. Se në do mi kore shkurt. Bi, unë në dhe pak a në shkurt. Dhe, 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 Po ka si kur i babësos që këtë. I babësos, ha? Shkëmohë së gjumë. Jo, Allah. Allah, shkëmohë. Qërë e janë i sa unë e tonë të ashtë në zunë. Jërës, jërës në tonë. Jërës në tonë, ha? Jërës në tonë, ha? Jërës në tonë, ha? Ma të pasë sa të rëndës jonë e qiri pëmpuna, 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 sa të rëndës jonë e qiri pëmpuna
Pasha familjes pas na pas disa kshallon. Ka se zhuk gjë. Bes, shem bes. Ali ja shikon se desha me 10 kalu sot atë pëlqem. Shoqata. Ti më shoqni don si ke kry. Po duken me shoqata këta. Po të mungon grupi që kanë. Mungon ai sa. Faleminderit për ju, thirrje për ju, thirrje. Ka vërtet që kalu mirë. Një ditë shumë e mirë. Nëse e ndi mungesën shëqatës teme, po s'ka dërë kërë me dalë më shëqatë atjera, se i kom shokë dhe këta tjera. Bish me të vërtet këm kalu mirë, ditë e mirë. Dhe në bërë mirë fjeshtë. Që fa ndërë t'ju. Ha? Vële!